Këshilli i Ministrave ka miratuar bonus të veçantë për personat me aftësi të kufizuara dhe kujdestarët e tyre. Ministri Petrit Malaj njofton se vlerësohet që bonusi arrin vlerën e 150 eurove, ndërsa prej saj përfitojnë 148.500 persona. Bëhet me dije gjithashtu se të ardhurat që nuk janë përdorur nga ministritë dhe institucionet do të kalojnë në fondin për pensionet, që vlerësohet paraprakisht të jetë një shumë prej 150 milion euro. Të dashur qytetarë, në mbledhjen e Këshillit të Ministrave miratuam aktin normativ të fundit të vitit për disa ndryshime në buxhetin e vitit 2025. Disa nga çështjet kryesore që miratuam nëpërmjet këtij akti normativ janë mbështetja financiare për familjet të cilat përfitojnë ndihmë ekonomike, si dhe për personat me aftësi të kufizuar apo kujdestarët e tyre. Masa e mbështetjes financiare në formën e bonusit të fund vitit do të jetë 15.000 lek apo rreth 150 euro. Në total, nga kjo nisëm do të përfitojnë rreth 148.500 qytetarë, me një fond total prej rreth 2.2 miliard lekësh. Një nga vendimet më të rëndësishme të ndërmarra nga Këshilli i Ministrave lidhet me përdorimin e fondeve nga ana e ministrive apo institucioneve buxhetore. Është vendosur që për të gjitha ato fonde të cilat nuk do të shpenzohen nga ministritë apo nga institucionet buxhetore, do të kalojnë në fondin e veçantë të pensioneve pranë Bankës së Shqipërisë. Nga një vlerësim paraprak që ka bërë Ministria e Financave, vlerësohet se shuma e cila minimalisht do të kalojë në këto llogari do të jetë në masën 150 milion euro. Kjo shumë do të përdoret për reformën e pensioneve, të cilën kjo qeveri tashmë e ka nisur. Nëpërmjet këtij akti normativ, ne do të mbështesim edhe sektorin e bujqësisë, ku fermerët do të përfitojnë një shumë prej rreth 2 miliard lek shtesë nëpërmjet skemave mbështetëse. Në total, fondi i alokuar për vitin 2025, ku fermerët kanë përfituar drejt për drejt nëpërmjet këtyre skemave mbështetëse, shkon në masën 6.4 miliard lek, krahasuar me 5.3 miliard lek që ishte në vitin 2024. Shëndetësia është një tjetër sektor që do të mbështetet nëpërmjet këtij akti normativ, ku do të përfitojë 18 milion euro shtesë mbështetje për ilaçe nëpër spitale. Edhe pushteti vendor do të përfitojë nëpërmjet këtij akti normativ, duke u mbështetur me rreth 1.2 miliard lek shtesë, fonde të cilat do të përdoren për të shlyer detyrimet më të vjetra të prapambetura. Në total, vlera që po i alokojmë pushtetit vendor është e barasvlefshme me rreth 40% të totalit të detyrimeve të prapambetura që kanë këto bashki. Këto janë vetëm disa nga politikat që kemi parashikuar në këtë akt normativ, natyrisht për të garantuar që fondet publike përdoren aty ku nevoja është më e madhe. Ministria e Financave, nga ana tjetër, është këtu për të garantuar stabilitetin ekonomik, si dhe të zbatojë politika të cilat synojnë mirëqenien sociale të qytetarëve të vendit tonë.